një shëtitore re prej 3 kilometrash pritet të ndërtohet në plazhin e Durrësit. Kryeministri Rama ju prezantua projekti detajuar nga arkitektët dhe kryetaria e bashkisë Mirjana Sako. Lungomarja e Durrësit e shtrirë në 3 kilometra do të ndahet në 3 fragmente, dhe do të përfshi këndelojrash, hapsira sportive dhe shërbime, dhoma zhveshjeje, dushe, pistë për biciklet si dhe gjelbërim. Inxhinierët janë kujdesur që të shtojnë edhe brezin e rërës. Përveç stacioneve të plazhit, pra hapsirë për plazh, do të ketë hapsirë këndelojrash për familja. Dhe gjatë gjithë kësaj vije shëtitore, do të ketë edhe facilitetet që lidhen me përdorimin në ambienteve si një të gjenë sanitare që fajti kishë në plazhit publika të mungojnë. Po këtu kemi shtuar rërë, prezë dhe bëndë që bëndë mblërës, mblërës kishtë e fare, në fakt, të që e gjithë rërë. Kryeministri Rama tha se shëtitoria e re do të krijoj impact e lartë ekonomik në zonë. Duhet me u folë me gjithë të pronarët e hoteleve që të kuptojnë që kjo është blerë shtuar, që mështë të mbasa jo në edhe eskavatori, së në edhe eskavatori. Dhe faktikisht, logikisht, në mendoj që projekti du të mbaroj dhe gjithë shka du të përgatitit që me të mbarimin e kësë sezonin, filloj puna në vjesht, du të bërë dhe një projekt për gjithë pjesën e zotinave. Ato mirë janë në faktë përgjësi, po du të pasë e rifinituat, janë që këtë dota, po... Rifinituat të janë vjetë, edhe kripa ka për të vetën, era ka për të vetën, po du të bërë dhe aty një diçka që të sistemuat faktë. Në fund të prezantimit të projektit, kryeministri u parashtroi arkitektëve edhe një dëshirë personale. Ne bëjmë një shqiponin det që tjetë zonë turistike, po du të gjejmë një pikë dhe ta përgatisim një shqiponin të madhe që tjetë të vëndërtuar, e ndërtuar nga aja ke zhëja e re komplet. Rama propozoi edhe ngritjen e një kompanie që do të japë me qira apartamente të cilat nuk përdoren nga të zotët jashtë sezonit të plazhit.